Prej ditësh moti vijon tjetë mjafti nxehtë në territorin tonë, por sot termometri ka shënuar vlera shumë të larta. Na vjen ndihmë meteorologja Tanja Porja për të bërë një vlerësim më të saktë të situatës, por edhe një parashikim më afatgjatë. Do të jemi gjithashtu në komunikim edhe me reporteren Ornella Joti. Fillimisht do doja të ndalesha tek ty Tanja. Së pari, sa është shënuar maksimumi i temperaturës sot në Shqipëri dhe në cilat qytete? Përshëndetje Kris, përshëndetje gjithë shikuesit e radios. Ne në fakt deri në këtë moment termometri maksimal është ngjitur në 39.6 gradë Celsius. Megjithatë ne presim edhe për një orë gjysmë dy që të vendoset një maksimum në rang territori rreth 40 apo lehtësisht mbi 40 gradë Celsius. Kjo është në fakt dita e tretë e valës së të nxehtit, megjithatë është dita e parë ku ne presim 40 gradë Celsius si maksimum në rang territori dhe në fakt nuk do të jetë një ditë e vetme pasi për të paktën 5-6 ditët në vijim, termometri maksimal do të qëndroj tek 40 grade apo edhe 41 grade Celsius. Qytetet më të nxehta për ditën e sotme janë e gjithë shtria, në fakt jo vetëm qytetet, por edhe zonat rurale do të kenë temperatura mjaft të larta nga Elbasani, qarku i Elbasanit, qarku i Beratit dhe pjesërisht qarku i Gjirokastrës do të kenë temperatura 40 grade gjatë mesditës së sotme. Ndërkohë që Tirana do të mbetet rreth 39 grade Celsius për maksimumi i ditës së sotme, ndërkohë dita e nesërme dhe në vijim do të ketë zhvendosje të maksimumeve, jo vetëm drejt zonave qendrore, por edhe në veri perëndim ku mund të citojmë Koprikun, por edhe Shkodrën ku termometri pritet të shënojë 40 apo mbi 40 gradë Celsius gjatë ditës së premte dhe do jetë dita e premte e cila do të jetë dita më e nxehtë e kësaj jave. Teksoj vetëm për këtë javë dita e premte do të pritet të jetë dita më e nxehtë ku termometri maksimal do të ngjitet në 41 gradë Celsius. Të pak të në 2-3 zona në Shkodër, në Elbasan, Berat dhe Gjirokastër. Këto janë dhe zonat më të nxehta, jo vetëm prej 3 ditësh, jo vetëm sot, por edhe për ditën e premte, ku pritet dhe maksimumi kësaj jave, pasi edhe dita e shtunë dhe e diela, do të qëndrojmë paka shumë në këto vlera maksimale, Kris. Do doja theksoj faktin që edhe në zonat malore, termometri maksimal sot shënon mbi 37 gradë Celsius, nërkohë që nesër presim shumë afër 40 gradëve dhe në zonat malore, ku presim pjesën më të madhe Kuksin dhe pjesërisht Hasin me temperatura 39 apo mbi 39 gradë Celsius. Është vërtet dhe është fakt që tashmëtanja i nxehtit na ka përfshirë, po sa gjatë do të vijojë kjo valë nxehtësie? Me çfarë temperaturash do të përballemi ditët në vijim? Fatkeqësisht, unë e theksoj që kjo është vetëm dita e parë me temperatura mbi 40 gradë Celsius, nga dita e sotme dhe në vijim për disa ditë me radhë, dhe me një parashikim të përgjithshëm, një panoramë më afatgjatë deri në fund të muajit, ne do të kemi ditë të nxehta dhe ditë shumë të nxehta. Maksimumi sot pritet 40, nëse presim 41 apo lehtësisht mbi 41 gradë Celsius, megjithatë, kjo valë të nxehtit do të ketë vetëm dy tërheqje drejt jugut, duke bërë që termometri të zbresë me 2 apo 3 gradë në vlerat maksimale. Megjithatë, Krisi, kjo nuk është se lehtëson situatën termike në territorin shqiptar, por jo vetëm në territor, kryesisht në Europën Jugore, pasi duke qenë se presim maksimume 41, por edhe 42 gradë Celsius, një freskimi motit me 2-3 gradë, çfarë bën që maksimumi të zbresë në 39 gradë Celsius, nuk është se do të ndihet shumë kjo tërheqje e valës së të nxehtit. Praktikisht do të thosha që në ndjesinë termike njerëzore, ne nga dita e sotme dhe deri në fund të muajit do të kemi ditë shumë të nxehta, shtuar faktin këtu që edhe temperaturat e natës dhe mëngjesit çdo ditë dhe më tepër do të kenë nga një rritje ku me 0.5 gradë Celsius, ku me 1 apo me 2 gradë Celsius, pasi ngjitet vlera minimale në rang vendi, edhe në zonat malore pritet të shkojë nga 20 në 24, ndërkohë që presim 28 gradë Celsius, minimum 24 orë shky në vijën bregdetare, një vlerë që do ishte krejt normale si maksimum i muajit korrik. Kjo valje të nxehtit që ne flasim, Tanja, është e ngjashme me ato të viteve të fundit, apo në kuadrin e ngrohjes globale dhe ndryshimeve klimatike edhe valjet e të nxehtit po bëhen më tashpra? Ka ngjashmëri, Krisi, kjo valë të nxehtit me valën e të nxehtit të vitit në mos gaboj verës së 2020-s, ku ka qenë një verë të zgjatur, shumë ditë të thata dhe të nxehta, megjithatë nuk pati ndonjë maksimum
pra nuk pati në një pik termik shumë të lartë, pati shumë pranë 41 gradve, ndërsa ndryshe nga çfarë kemi parë të paktën nga eksperienca ime mbi 20 vjeçare në këtë fushë, kjo vale të nxehtit ka tre kulme dhe në të tre këto kulme presim maksimume, çdo kulm do sjellë maksimum më të lartë. Pra presim në kulmin e parë 41 gradë Celsius, në kulmin e dytë rreth 42 apo mbi 42 gradë Celsius, lehtësisht mbi 42 do theksoja, ndërsa në kulmin e tretë i cili pritet rreth datës 26 apo 27 korrik, nuk jemi të sigur për maksimumi që do të preken. Ka sinjale që Greqia të kapë 25 deri në 28 gradë Celsius. Shpresojmë që Shqipëria të ruaj një maksimum jo më shumë se 23 gradë Celsius krisi, sepse nëse do ngjiteshim në maksimume më të larta deri në fund të korrikut, i bie që të thyet rekordi historik prej 24 gradë Celsius i viteve 70 në qytetin e Kuçovës. Dhe nuk do ta dëshironte askush. Faleminderit Tanja për përcjelljen e informacioneve dhe parashikimeve se si do të jetë moti edhe në vazhdim. Rritja e temperaturave sjell gjithmonë rrezik edhe për shfaqjen e smundjeve të reja. Jo vetëm kaq, por më të prekurit janë gjithmonë smurët kronik, të cilët në këto ditë nxehta duhet tregojnë kujdes të shtuar. Ne do të diskutojmë edhe me reporteren e Adysien Ornela Joti për smundjet që aktualisht po qarkullojnë vendin tonë, por edhe këshillat që japin mjekët. Ornela, të përshëndes. Vendi ynë është përfshirë, sikundër tham edhe me kolegen Tanja Porjan, nga temperaturat larta që do vijojnë në rritje. Si kanë qenë problematikat shëndetësore në këto ditë nxehta? Është e vërtet, Krisi, valat e nxehtit që ka përfshirë edhe vendin tonë nuk i ka shmangur dot problematikat shëndetësore në popullatën shqiptare. Duhet thënë se sipas të dhënave zyrtare nga qendra kombëtare e urgjencës, bëhet e ditur se çdo ditë mbërrin, le të themi, në sallën operative të urgjencës kombëtare rreth 100 thirrje, pra gati 100 qytetar kanë nevojë për shërbimin e urgjencës për problematika kryesisht të shkaktuara nga vapa. Nëse i referohemi drejtorit të urgjencës kombëtare, zoti Skënder Brataj, 10% e thirrjeve në total janë problematika të lidhura direkt me temperaturat e larta, dehidratime, rënje të tensionit, probleme kardiovaskulare, apo edhe problematika të ndryshme siç mund të kenë lidhje me djegjet gjatë qëndrimeve në diell. Traumat gjithashtu janë një pjesë e urgjencave të kësaj periudhe, si traumat nga aksidentet, ashtu edhe traumat e ndryshme në det. Ndërkohë që kreu i urgjencës kombëtare theksoi se Tirana vjen të mbajë fluksin më të lartë të urgjencave edhe gjatë kësaj periudhe, pavarësisht se një pjesë e konsiderueshme e popullsisë është vendosur në zonat bregdetare, i ndjekur nga dy qytetet bregdetare, Durrësi dhe Vlora, sa i përket urgjencave mjekësore që mund të ndodhin atje. Nëse do t'i referohemi moshave, Kristi, moshat janë të gjitha kategorive, nga moshat pediatrike deri tek të moshuarit, por problematikat e tyre janë nga më të ndryshmet. Le të ndjekim një pjesë të shkëputur nga intervista e dhënë vetëm pak minuta më parë drejtorit të urgjencës kombëtare, zoti Skënder Brataj. Infantët, neonatët dhe moshat e tërta janë më të ekspozuara, janë më të rrezikuara për faktin e mekanizmave mbrojtës që organizmi ka. Tek fëmijët janë të pazhvilluara mirë akoma, ndërsa tek moshat e tyre janë të ngadalësuara. Dhe këto zbalcot e temperaturës ose të ambientit të lagështirës nga një ambient në tjetrin sigurisht që nuk i japin kohën të rekuperojnë menjëherë dhe mund të krijojë skulibër qoftë në aparatin kardiocirkulator dhe atë pulmonar për sa i përket shkëmbimit të gazrave. Kështu që nuk ka rëndësi shumë mosha se sa faktori që i shkakton ato. Goditë nga dielli, për shembull, kur janë edhe në mosha normale, adulte, kur fillojmë të kemi dhimbje koke, kur fillojmë të kemi ndryshim të koshenës, kur fillojmë të kemi ndoshta edhe humbje të koshenës ose deri në konvulsione, do të thotë që jemi ekspozuar aq shumë në diell dhe të pambrojtur, sa edhe vetë truri ndikohet nga rrezet ultraviolet ose i merr ato. Ornela, dimi gjithashtu që jemi në sezon plazhi, le ta themi, edhe që personat ndryshëm shkojnë gjatë gjithë kohës fundjavave apo jo në zona plazhi dhe kanë një ekspozim të caktuar ndaj diellit. Duhet të bëjnë kujdes të shtuar në këtë periudhë vale të nxehtë edhe ndaj ekspozimit në diell apo jo? Kreu i urgjencës kombëtare Krisi kishte një apel për të gjithë qytetarët pavarësisht moshave të tyre. Duhet të evitojnë apo duhet të shmangin qëndrimin e gjatë në diell, ndërkohë sa i përket orareve nga ora 11 e mesditës deri në orën 16 të pasdites, nuk duhet të qëndrojnë në plazh, duhet të qëndrojnë në ambiente të freskta, në shtëpi apo në kabina që ata mund të kenë marrë
gjatë qëndrimeve të tyre me pushime, është tepër e rrezikshme sipas doktor Bratajt, qëndrimi në rrezet e diellit, pasi janë rrezet të dëmshme, gjë që mund të shkaktojnë problematika nga më të ndryshme, si goditjet e diellit, shton rrezikun për infarkte, për probleme të ndryshme kardiovaskulare, apo edhe dehidratim tek të gjitha grupmoshat, si tek fëmijët, ashtu edhe tek të sëmurët kronik, këta të fundit në fakt janë edhe më të rrezikuarit. Ajo që vjen të re dhe që theksoi edhe doktor Brataj është që ditët e fundit, për shkak edhe të meqense bregdeti, le themi, është populluar nga pushuesit, ka pasur urgjenca edhe nga djegjet për shkak të qëndrimit të gjatë në diell, ka pasur djegje të shkallës së dytë dhe u ka bërë thirrje qytetarëve që të mos qëndrojnë gjatë në diell pasi ajo ka krijuar, le themi, edhe problematika sa i përket lëkurës. Ky ka qenë apeli i kreut të urgjencës kombëtare në mënyrë që meqense presim ditë ende të nxehta edhe në vendin tonë. Kjo do thotë që do të kemi shtim të urgjencave mjekësore dhe është më mirë se sa të përfundojmë në spital, të ruhemi dhe të shmangim çdo problematikë. Ndërkohë që një tjetër apel i kreut të urgjencës ka qenë ushqimi. Të gjithë personat që ndjekin një dietë gjatë stinëve të tjera të vitit, në ver është mirë që të ndërpresin çdo lloj diete, të kthehen ushqimit të shëndetshëm, ushqimit me lëngje, të konsumojnë rreth 2 litra ujë në ditë dhe sa më shumë zerzavate dhe fruta. Kjo ka qenë këshilla që vjen nga urgjenca kombëtare për të reduktuar dhe për të ulur numrin e urgjencave dhe fataliteteve që për fat të mirë deri tani nuk ka patur sipas kreut të urgjencës kombëtare vdekje të regjistruara direkt nga temperaturat e larta. Le të shpresojmë që edhe ky komunikim i unit shërbesë ndërgjegjësim edhe për personat që na ndjekin. Mund të falenderoj Ornela për raportimin dhe informacionet e rëndësishme që na ke përcjell.